është po ashtu, normale, që ky parlament, që e patë ju, të një po pranojnë edhe hapër ata se u ka plasë si pa fare sa euro kanë marë për të votuar për shkarkimin e presidentit si pas tyre, që donte të pushtonte gjykatën kushtetuese me gjykatës që betoheshin tek noterja Telana. Dhe jo vetëm pushtonte gjykatën kushtetuese, por edhe të pushtonte çdo institucion në këtë shtet, përfshirë edhe presidentin para zgjedhjeve të 25 prillit, dhe për të pushtuar çdo zyrë publike, për të pushtuar dhe çdo vend pune në Republikën e Shqipërisë. Dhe ishte presidenti që me qëndrimet e veta, të qarta, parimore, dhe mbi gjitha ishte dhe populli jashtëzakonshëm i 2 marsit, që e frenoi atë proces pushtimi dhe, pavarësisht nga gjithë këto mangësi, të paktën vendi shkoi drejt zgjedhjeve që garantojnë një pluralizëm parlamentar që nuk ka ekzistuar deri tani, pra në këto 2 vite. Dhe po kështu, kam patur shumë arsye për të bërë këtë shkarkesë mblefi ndaj presidentit, sepse ka penguar me vendosmëri, vetëm në respekt mbrojtjes kushtetuese, çdo veprim dhe tentativë për të cënuar suverenitetin dhe integritetin e Republikës të Shqipërisë dhe trajtimin e vendit si plaçk tregu për interesa vetëm të shqiptarëve. Jo. Dhe njëkohësisht kanë shumë të drejtë pasi u mësuan keq 120 deputet. Karton ngritsa. Edhe kur njeriu nuk bashketon dot me pluralizmin politik, nuk bashketon dot me mendimin ndryshe, alternativ, nuk bashketon dot me llogaridhënien, që është themeli i një republike demokratike dhe një vendi evropian, normal, pasi të gjithë e din se kush e nxiti dhunën. Ku do në Shqipëri, kush e nxiti dhunën? Në Kavaj, drejtorët e kujt ishin ata që vajtën atje edhe shkaktuan gjakderdhje në zyrën e Partisë Demokratike? Të gjithë e din se kush shoqëroi dhe kush e nxiti dhunën në Elbasan, se kush i zvarriste ato dosjet, ato kallëzimet me javë të tëra, dhe se kush planifikonte që ato dhunë në 25 prill ta shtrinte gjithë territorin e Shqipërisë, sepse është keq kur mësohesh me 120 kartona në parlament. Kështu që unë për të gjitha këto çështje i mirë kuptoj, ndërsa pse takon përpjekjeve të presidentit gjatë kësaj kohe, po edhe kësaj dëshirës për çelje negociatave, së pari dua të theksoj rëndësinë e çeljes negociatave, pavarësisht nga problematikat e ndryshme që të gjithë i dim, dhe shpresojmë në një qasje sa më vizionare dhe geopolitike nga ana e Bashkimit Evropian për Shqipërinë dhe për Maqedoninë,